Sponsor general i këtij emisioni Fibula. Ky emision mbështetet nga RC Cola, Brands Lux dhe Interex. Kam një që mbeti, ardhë koha, bashkë me mua me fibullën. Unë gjithmonë i mbaj premtimet. Komplikimet fillojnë bashkë me udhëtimin. Ka i tensioni atje. Do thotë nervoza në kullo me kam, sepse Doni është me vonesë, e nuk puna qanë telefonin, e shkova të shpia tina e cingrata, e i hjekum dy qena që na njekin me shoten edhe që kujna. Kjo hypi për Mikel. Tregoj shoqë që hypi për Mikel. Edhe gom, por jam shumë e fort është se na po taksisti edhe ka me nuk ka thonë. Luaj ka pas Gjulli. Pas kam pasi. Gjulli e shumë. Vendin e kishte të rezervuar. Por e Doni nuk po bëhej gjallë. Nala në stres, deri në momentin e fundit. Po, mirë. Në momentin son ka lajmërohet pas disa asket poshë. Jo, me josh, nalë është karikëtër. Kujna njës me këta njës. Ne, kishë me lajmëru. E dënë. A qove mu? Hajde merë taksi, në njëri që 800 milion herë të thirë. S'kena ku, hajde. Hajde, po të presim. Yes. Hajde, bravo. Menej që nesër kome fornë jasë i kuhe që kome roburë. Edhe... Se di pse kam një përshtypje që mas nesër Ibrahimovici kam u kthy prapë në lutë futbol. Jo të një qatë dënje, e ka alon, po kërë shku në shpi ka menu senet, ka thonë, unë e muj me lua alon, kam u kthy, mone me. Dhe jo të Sto i kam tangot, se sto i kam në të. Shuj se pështova, o zët më shumë në rrëtë. Ti s'ke pas në vërë më bërë në rrëtë. A ka kalua ta gejtin e ta në? Krejt më da. Jo më shku në shpijon bugati. A di që lypë rreti. E di? Vishë stresin që ma ke jabë nusat. Ku. A ma shko. Të që kënë djallin jam të kisha rre. Rrje për momentën? Sa po mrejtë në aeroportin e Komoranit të në periferit të Antaljes. Do të knaqëm. Gjulli, welcome to Turkije! Yes! Të kujdo dhe të rëqërë si sta tjerë. E vetë, günaydın!
Baba qëm, aga qëm, ta që qëm, popo më qëm. Arkadash. Baba qëm. Ba. Hajde, bujnum, bujnum. Ja, baba më të vëta. Baba në gaj. Hajde. Kuta, kuta, pini, pari, të pari, të pari, o shëj ma. Në kujnë ka të pare, bre, pinxen. Hajde, luj, qyshen. Unë i kom lek, dhe. Atëherë, e gjojna këto të Edonin, Edonin e kam shumë shok të mirë, edhe Edonin e kam pëlqy edhe në Big Brother, kur e kom patë mrena, jo që u konë Big Brother i jam, po u konë i të gjithë veneve. Edon, që shpëndihesh në Turqi, në Antali, ku jena për momentin? Mirë shumë, halojëm të ambjetu, po më pëlqen veni të për shumë, po më pëlqen hoteli që e ki të gjithë, s'pëdia ki të gjithë të atë e mirë me ki këto sene. Bashë me Fibullën. Bravo, halal. Atëherë, Edon, të regon pak, sto shumë je ka pret. 4 ditë që kena organizu super shumë eksperiencat ndryshme, e dini paka shumë që kena me bosh do ditë, por so i ka e pratë? Unë nuk pedi që me pritë në fakt, se s'pedi asë që kena me bu asë kur gjosë, për nga ka lë dëmë, për dënë surprizme nga majtë, kështu që të shojnë. Atëher, shkojnë adhe me një intervjist shkurt edhe të shpejt me shokun tem të Big Brotherit, që ku bot për fillimit deri, goti ka fundi, në fund, pak ma këte ishë mirë, për s'ko gole, ja folëm. Qysh i artën? Mirë be gjollra, ty e një mirë. Qysh ke kalu këto 8 javë që i nadol për Big Brotherit? Te për mirë, e kom shiu në maksimum, po e shiu e hala, tash me juve këto, du më thonë, besoj që kena me kalu, te për mirë. Artan, unë përdu me të bo një pytje, sepse mund ka shku mendje shpesher me të bo pytjen edhe në Instagram chat, privat. Qyshke kur dole, kur e pe grun? A u shkrive krejt? Valla, me të kalzu drejt, se t'i ku me hek shorëcë, prejnë në gjithë të manë. Mirë shumë, normal, ndjenje mirë se kur bashkosh me familjen, me fmit, me grun, me nanën, përgjithsi me ketë familjen, është super ndjenjë. Normalisht që tani gjithmonë ato pytet e paren, që ka tre, a jeni kanë mirë, që shkeni ka lju, po përgjithsi gjithë që ka shku mirë. Artanon e di që te ki një lidhje super të mirë me grunë tone, por ata kishë bo naj minus gjatë periudhës që e kanë Big Brother? Vëlla, kërë kanë zërë një fletore, për të kalëzë e drejtë, gujtë mu kanë këput një ere, kështu mirë. Po jo, jo, definitivisht, vetë fakti që ajo ka qenë vetë insistu se që në mihia të mrena, duke posat besimin mu, du me tonë. Jo, adin normalisht ka posat të këtu nej kritik të shnosh, që qëtu ke mujt pak ma kështu, kështu. Mirë po prapë, po thëmë, që shumë janë familiarizu me neve, të na shiku për shamë, që dhe ata kanë vrejt, du me tonë, her pasje që na në herë, si jena mirë emocionalisht, ose në herë dhe pësi që i kështë, apu të në, që të kuptushme edhe të arsyshme. Pas akomodimit në Bosforos, erdi koha të provojmë eksperiencën e parë në shtetin turk. But we don't need two times, it's kind of privacy. Just one break is good enough. Two times break with is 2 hours, but a little more short time, we drive non-stop. Break time you can smoke, drink, selfie, photo, video, everything's free, but on the quad, driving time, pushing the gas, same time, selfie, or smoking, drink something, please. Don't do this, alright? We deal? Ta që mi nalë një 5 minuta pushem edhe me shiu këtë eksperiencë, po dojna me vetë ofre kena Gjullin, Gjull, apo na të regën qysh po kalën edhe qysh po dogët kje super eksperiencë. Super eksperiencë, si që the, kure këmë bukiro që të eksperiencë për juve dhe për neve, këmë mendu që këtë kina më knarë, sepse është një eksperiencë që në bohu me loqë, që shpo shifni, i ka me loqë komptë, edhe këpucat, edhe këtë trupin, edhe është një diçka që nuk e bojnë anashtë është do ditë, është një eksperiencë që e bojnë anashtë njëherë në vitë, njëherë eksperiencë i jetës, edhe thjeshtë jam të knoshë, në bashkë me juve. A ke pruhu në ere këtë loj sporti? O, si që dini, unë jam një motoriste e flakt, kështu që edhe kësoj i këmë pruhu ma heret, edhe quad bikes, edhe motorav, edhe më kësipe avionit, s'ka gjeshtë se këmë pruhu. Ja pra të dashë shiku se kemi një kaskader me veti, që dhe më thonë nëse edhe e thënë dorën, nëse e thënë kamën, dhe më thonë, jesë nuk janë një. Kështu që i vazhdojnë atutje, e kena ofër edhe dofin,
shpresoj që po kalon mirë, edhe me qenë se jemi nalë për një pauz, qa kështë me na thonë që shpo duket kjo eksperiencë? Unë me gjithë se ma herët, kur asë një herët, do më thonë, s'kom vëzit, është jo eksperiencë, po te për eksperiencë e mirë dhe dhe qysh janë një sa dhe të gronë komë, se qa shpejt e komë. E po të kështu vështirë, dhe më thonë, në përkthesa? Jo, nuk ke diçka, si kur kërë që i grohem, normal, po është pak ma ndryshe. Po që është diçka një vëzitje, po atë si një. Me një fjallë, dhe më thonë, jetu e shijun maksimum? Në jëmë shumë aerë për vëzitje, një, në kështu, apo kuptane dhe... Shumë aerë? Po, shumë aerë, dhe tani se mënda problem. Ja, pra të doshë shukus, për pas kaskaderit e kemi edhe shumë aherin. Shkojmë, kadal, kadale, edhe, s'ko përse, falimderi shumë për intervistën. Po, okej, hajde që pi, po. Besoj që e doni i e për parësi shotës. Jo, unë e shotës, pas akordin e me mami. Okej, inderum, ja. Shot, e ke për unë herë këtë eksperiencë. Më thonë drejtën se këmë përbu asë njëherë dhe po më vjenë shumë kja që nuk u bo në shoferë sot, edhe pse unë e marë makinë në bajegi mirë, po më dokë shumë e madhe e lash gjullit, se e mundet mi për të ku, këto ma të mdoja, e të ma të vogla, s'pa ta kapacitet. A pi vjenë që gjullit ka bo me përjetu një eksperiencë paharushme? Kjo eksperiencë që këmë përjetu unë, kjo është shumë e vogël. Falimderit Fibulla, falimderit shumë se bëm pak shaka. Më thonë drejtën nuk kisha frikë me marrë këtë makinë. Udhëtimi jonë vazhdoi edhe për disa minuta në ndjellin përcëllues, por nxehtësia nuk ishte problemi jonë i vetëm. Atëherë, siç po shihni miq të dashur, kjo eksperiencë nuk është shumë e pastër. Është kogja e pesë, shifne loqin në truptemin. Shkojnë adhe të dikush tjetër që është plot me loq, ku e kemi Dafinën. Dafin, Dafin, që shi e motër, se për shofë që i e krejt me loq. Për krejt, shnesh rahat. E, muni mi akqyre dhe Dafinës kom? E, kom zime në sandal, asë për kom s'kom një dhe nga. Do të, kjo është loqi i Antalis, do të tonë i pru një arzete në Antalis. Loqi lujit, dhe dhe i pru në Antali mu bo me loq. Kjo është eksperiencë që gjdo njëri duhet me prëvut pak të njëherë në jetë, sepse... Ola, une për veti po t'kallëzaj që në shta gjdo javë, s'po thëmve gjdo dy javë ko me dollë. Êshtë eksperiencë e mirë, a? Në shumë tepër, mu më ka pëllë që i shumë. Êshtë diçka me adrenalin, kështu që njerëz lironi vetën, duaj e një jetën, provoni diçka që se keni provu ma herët, më sprinë në kornisa, se kornisat nuk janë për ty, janë për njerës tjerë, po për ty, do të mi ty kornisat dhe me provu diçka eksperiencë të rejtë. Kjo është, i krejtë. Kjo është jeta, hajtë shkojna. O, zot, kejt për dalin. Kejt loq. Hajde, e hajtë mi dhe bërë. Gjatë ultimit, vrejtëm që pjesë e aktivitetit nuk ishte e si beka. A i kishte vendosur që të ruan të energjit për ditet në vijen. Eksperienca me Coach Safari mbetet unike, ndërsa fundi saj gjithmoni njëjtë. Kim oldu? Oğlum ya oğlum burayı çok kulun adam. Çok kulun adam. Dhe është mirë me përlu sportet të tila sportet ekstrem. Jem atë një stresu se doqës e mërshë është një nëjë mirë. Sa ma shumë e dollë në natyrë edhe me shiu. Si në mos për ki shumë. Si... Më të hemë... Puta hemë... Po me të dhe me të ta me tonë, bre. O pasha së duhet të dita emërë. Shta dita emërë. Ah, okej. Okej. Ke hajgore. Prej e që të në gjithë. Pa me të hajgore, jasi.
Super tare. Si janë sa ma shumë sport, sport, sport. Ju duam shumë. Next. A doj me mblok, një të kukim. Që në orë ndezik, që që e nga vojnë. A, hajtë Krone! E une? Ka rjetë kfiza lëngë. Përshëndetje miqtë dashur, jena këtu në Antali, në Turqi, me Fibul and Travel with Juliana, edhe Big Brotherin, pjestor të Big Brotherit që kanë qenë me neve gjatë 3 muje gjysë. E kam sot këtu Artan Thaçin, kolegun tim, shokun tim, që kemi bashkjetu 3 muje gjysë, kështë mi se vjen Artan. Përshëndetje, Gjull, falemderet, knasësi. Po më vjen mirë që sot jena këtu edhe pse kemi na bashkjetu 3 muje gjysë. Unë e di që paka shumë ne kemi qenë edhe shok mrena, jemi edhe shok jashtë dhe sot jemi këtu në këtë trip të Fibule që kemi organizu me Klan Kosovën dhe me Gjulin. Edhe din që ke qenë ndërta të parë që i të kam thirë, të kam telefonu që me kom pjestar i këti grupi që do e bën këtë pushimin si që kam premtu në Turqi. Si u ndive kur thirë atë parin? Pare, faleminderit shumë ty Gjull, faleminderit edhe agjensionit Fibula Travel, faleminderit Klan Kosovës, edhe kre sponsorave Interexit, Asi Kolës e tjerë. Normalisht që është ndjenje mirë, me u ribashku edhe njëherë, me qenë se tash këtë kohë në fundit se cili prej njëve po i ka ato angazhimet e veta, gjetëm kohë, do me thonë, që thëjnë me mendë zitë zotit për me u bo pashkë. Kështu që jem shumë i lumtër, sëtë si ditë e parë dhe me thënë që kemi arë këtu, me një eksperiencë që kemi pasë gjatë ditës, sërëzisht e këmë shiu në maksimum, edhe këmë kalu te për mirë, edhe jem shumë i lumtër, e po shpresoj shumë që tash prej nesra ne kena me kalu edhe ma mirë. Ashtu shpresoj edhe une, sepse kemi shumë gjona për me bo bashkë edhe kena aranxhu gjëra ndryshme që mi përjetu, ndoshta dikush i ka përjetu, dikush i ka përjetu, po me shku me përjetu diçka që ju krejt ndoshta kanë mundësi, ose që kanë pot mundësit ma herët. Edhe Artan, unë e di që ti ke qenë shumë in zonën, edhe mu merë një mesaj ku edhe fundit para se mu njësë në këtë trip me Big Brotherin që ndoshta nuk mund është me ardhë. Qëka është ajo puna që i e ka e pratë kashtë moda? Mund është me nga tregu paka, po da me lonë surprizë për neve? Po, mund e me shpalu paka shumë, po me qenë se e nga halonë ato fazat e para, dhe më thonë. Pra po thëmë, jo veshëm, po me sako mujtë me posë, të cilin prej neve, dhe thonë, prej që kena dalje në ofru shumë projekte televizive, shumë video reklama, etjere, etjere, dhe më thonë, kjo është një sen shumë pozitiv, po ketë njeve, dhe më thonë që së cilin atë njërë në vetë e ka donë atë kontributin në vetë pozitiv, gjë që dhe më thonë ne i ka hopë dyrt njeve. Kështu që saj përket asaj që më pyte, është një projekt sportiv, ma shumë kisha me thonë, edhe nështëta më i me thonë që një prej projekteve që nështë nuk është bo në herë prej mas luftës, asë para luftës normalisht, në Kosovë, asë në rajon, edhe jo mollë me punu kështu që tojnë kogja mirë. Projekt gjigante? Po, është kogja një projekt gjigante dhe po shpresoj shumë që vitin tjetër me u realizu, me qenë së është projekti madhe, më thonë, zhvynë kogja ku staff, njerë që kanë me u angazhu, më thonë, nuk është vesh vendore, është edhe ndërkomtare, mirë po, ajo përfitimi është, të më thonë, ma shumë të shqiptarë që të në kam një apohajnë. Po për shka që është tek... Për në lënë pak ma bojnë me nga tregu. Që të thonë, hap pas hapi, me u lejmru dhe me kalzu që ka u ka ndodhë taman, me qenë se nga ka fillu. Shpesoj që kina me bisedu edhe më tutshme, kohen për dje këni vendus diqka që me ditë edhe na dhe me shpaljosin në Klan Kosovë. Artan, tash je i boj njoftë, unë vesh po du me të pytë të qka, a ke hokoros në ajkëmishë sot? A kam e të ajkëmishë pa hokoros? Në tonë drejten i kom marrë të hokoros, ta se kom lel men, tash. Po, që tash jenë gjona që a njere ndodhen padashje, aksidentalisht ndodhen gjona, dhe tash nëse e marim
shambull punën e shokut të unë Blastës që e përshëndesim shumë. Që s'ka mujt me orë Blasta. E di që i ka me shumë marra këtë ati për marë, po që amë votash se cili me punë private. Ndodhen gjana aksidentale normalisht edhe beso që tash dhe më thonë prej që më dollë edhe në shpesare shë atë hekurin dhe më thonë me një herë më kujtohen. Dhe më thonë edhe komarë që thënë një farë frigë. Nuk është që rejë njëtë me përdishme, dhe më thonë forte kapi ato me hekuros, po nëse në bjenë puna është e pa mund, dhe më thonë pa e menu që ka ka ndodhë. Shë që ju e dini dhe më thonë për atë pjesë. Po, edhe në prapë për thonë gjona aksidentale. Arta, na e dina që të jeni një person të pakten kështu shumica e din edhe që kam po Big Brotherin edhe ne që kemi qenë pjesëtar Big Brotherit, që jeni një person që ke shku me të gjithë mirë, po tuaj që me të gjithë. E normal, lojnat kina bët të gjithë tonat edhe dikur normal edhe te ke të regu që ki një pjesë që kam bëngullë edhe të regonat mendimin tanë, por cili person për shumë nëse i shkonë sot këtu të si shardë? Tu ma një amen ose të regomat pak të një person që nëse nuk e tu amen të regom pak kush mundet me konaj. A di që është më prapë po të thamë, po e kom cekë mas pori, po filloj prej mrena për më mujtë me dollë jashtë. Jëmë tipë që s'kom qeshtë, dhe më thonë me i përgji gjarënët. Tjeshtë kërë më ponë mrena, kom thonë t'je mojna senet qëtu t'lujna, ose t'jetojna me gjarëna që në qëtu mrena, dhe më thonë, më s'ta për, s'pe ma shambull, kërëkën që vjetën ta, më s'ta përdojre, privatësin të anë, tash se s'kom kur farë drejti, ja përdi. Po thëm tash morale, se kështu unë e mëj me ta përmen, mirë po edhe aty është një fare etike që duhet më përdojre, dhe më thonë një fare lejë respekti, pa vasështë që na jena, dhe më thonë, me një lojë, me një gardë, ti e për 200.000, për 200.000, se cilë është për shumën e madhe, mirë po prapë është një fare njerëzillohë, mbrana që të pak tërën nuk ma lejen. Ti, Ardan, vërtet e ke po të këton, unë do të pa tjetër me ndërhyj këto, sepse ju që unë kam po të një mendim super të mirë për ty mrena sa kemi qenë, po në muj me tonë ndërtat lojtarë të vetme që ka fundi, muj me tonë që e ke përdorë njërë zilokë ndër i fundë dhe se ke përdorë jetën private, as diçka që ke ditë nga jashtë se ke pru mrena, kështu që ty të ljumë, faktikisht. Po, sinqeresht, besoj se që ta shumë një edhe ma për para, po dhe njës dhe më thonë është është një jam, po tash po besë edhe tash me njës që jemi të aku, jenë të tëtë që mundohë me u përshka, po jo me ndryshu karakterin të jemë për dikona, po tërë. Jeshtë mrena, qka ka ndodhë mrena, është mrena, jëmë dollë jashtë me shumicën për banorë, jëmë të aku, kemi pos kontaktet, i kemi kontaktet, besëm, nuk kom kush gjë dhe asë njënit. Banorë, jam gjendje, qëta është me ndirë, me dalë, me pi kafe, së s'kom kur zhë, dhe më tonë kërkusht nuk ma kam hytë në e antarë, se diqë... Pa, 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 aja poptuar në të po. Jo se, aja, po, aja, qështë, ka qenë se në mrena, për mu është një super eksperiencë, me të mira të me të qia, që në fund i ka shumë të mira, që po besoj shumë që se cili prej neve, ja kena po hajrin edhe shumë aspekte tjera, dhe më tonë, nëse ti njetën e përdishme, kujdes është për familjen tonë, për fëmijët e tu, për shoqërinë, për punën, një farë forme po e harron veten. Mirë po aty veç me veten. Edhe aty ke pas mundësinë ti me njohë veten tonë shumë më mirë. Kështu që është një plus i madh edhe po besoj që e kena shiju. Unë Ardan, pa tjetër unë duhet me të bo një pytje, të rëgome një gjë ose një diqka që ty të ka dollë dryshe Big Brother i që a ke mendu për joshtit për mrena. Dhe kure ke eksperientu këtë Big Brother që ka dollë kënë dryshet, sila mundesh me vequ? E di që ka kogja se sa të vesh foljum nga paka shumë, po të rëgome një që edhe publiku i doshtu mundet me ditë që është ndryshe që a ke mendu që është në vërtet. Okej, në gjarje ka posë shumë. Është kronologikisht, me thonë, para, gjatë dhe masë. Fillim, do me thonë, menën shumë gjona, e kur hinë mrena, thu, s'ko këna konë, kërka heqë, që ka pas na menu, e tjere, e tjere. Do me thonë, prapë, do thonë, kur hi me njës në mua betë, do me thonë, se t'i kujna i interesën me t'pyt, gjona lejlejt ndryshme, do me thonë, e tjere, e tjere. Këtë diçka tjetër është mrena.
se njës tash për shembull e shikojnë Big Brother në televizor, okay, familiarizohen me neve, po prap po thon është diçka ndryshe kur je ti vet banor aty. Se nëse je në shtëpi ti mundesh me na porcion në një orë dy, me dalë me pini kafe, më kthy, për ty është një farë lloj refreshi i trunit. Kurse për neve si qëndrojmë gjatë aty, është një farë lloj maratone e nervave. E ajo çdo moment është me kërsit një nerv, e tani... Që që dhe ndodhë shumë njerëzve në Big Brother, që këshure anglist, titalist, greqist, shqipris... Po, fatmirësisht... Po, thëmë, po fatmirësisht që... po, ka ndodhë, po, prapë moj me thonë që jo konë një Big Brother shumë i mirë, se... Kur nalja me menu, për shambëll, oke, okay, që pe lidhë taman me pytjen tane, ko menu kështu? Të isha garant mas një 3-4 jave s'kina me hangër buk më bashk. Do me thonë, ko me pas këtë problemin me tesha e tjere, tesha ka me shku një farë loge, zotin animoft, që po t'kallë dhe kështu qështu. S'ka dorë ke ndryshe? M'ka dorë shumë mirë. Normalisht, për pjesën e kuzhinës, lavanderisën, e kom cek disare, cek i prakë, gjithë për me cek, që do me thonë, e ka një prej njëzve që m'ke ndimu, mas shumë të edhe të kom falenderuat, të falenderaj gjithë mund. Do me thonë, sinqeresht, për atë pjesë që të më pare eksela. Tjetër, do me thonë, që kjo është ajo që mrena e kom menu, kom post një farë frige, kom ka dojtë super mirë. Po ka dhe shumë sene tjera. Në tanë si, është super eksperiencë. Dhe jëm shumë i lungër që kom post mundësin, do me thonë, me qenë pjesë e edicionit parë. Dhe ke qenë aset shumë i madhë, do në mendoj, kështot pakten sa ku mujtë me vrejt prej jashtet edhe sa ju më konë mrena, si një banore edhe edhe tash si kërë kom po publikon. Pyti në mëronë të artan përdu me ta shpu kështo, nëse dikosh vendos me hinë Big Brother VIP 2-shin, ose shdo Big Brother, qëfar këshile e kështë e japë që ati personit kështë kështë vendos me hinë Big Brother? Na e dina sa vështirë është, po tregoj pa publikot sa vështirë është dhe qëfar këshile ma të mirë nga ty që kështë mujtë me adhuru dikujna? Spari, kështu, pyetja shumë e mirë, se është e kemi cek edhe mrena të disa banorë që veç kanë hi edhe kanë dalë edhe au kemi bo shpesh, a e din për shka e hi, a i kemi nu gjana atë mirë, se nuk më nështë të veç me hi hajtë, a po dënë është, jo veç në Big Brother, po në gjithë shka, të shka do që bën jetë, të dosh mirë një herë me menu, qka jetë të deshtë me bo. Ta është për shama për Big Brother, thjeshtë do të me logari që kime shku deri në fund. Në ashtë ajo më nëndodhë mas një ove me dollë, apo dy e tjere tjere. Mirë po, si që kështë është sani i parë që ti do të me konë aty ta. Për ndryshe, do më thonë ti logaritë që kime konë pjesë e një strukturë të shushnit që nuk i nje. Bo në është mi njoftë, kështu këntarë, homares, politikanë e tjere tjere, që jo kini zonë. Po ti nuk i nje, tu flajtë, të ullo, në kuzhinë, aty të saloni, të oborri... Qfar dhe bote, po, din me bote, din mu qatë, njëzë ndryshëm... Se cili i ko ato të vetë, ata, po, vëtën që të thënë, tash, a për shtatë është ti me tua, jo, a i thënë, falë, une nuk e për kështu. Po, nuk e për jo, ti do të qështu, qëtu fillën një farë debatë, tash, aty është një farë gare, dhe më thënë që ti, është një farë gare e debatit ku shpetitën, mirë po jo me fiton të vërti. Po, me fakte, kuptohet. Tanja është ajo që publiku, dhe më dhe me vlerësën që atë nivel të debatit, edhe kështu gradualisht. Na ishëm më larkë se sot më nxasë, ishëm në autobus me Ardonin, ishëm të full, ishëm duke arkë të hoteli dhe ishëm të full. Cila është gjeja aseti ma i madhe një personit për me mri finalin e Big Brotherit? Na të dhëtë e patëm fjallin për shëndetin me ndorë, ose si që kesh me konë super i fort. Edhe në qofë se nuk je unë vërtet me ndoj, që e ki rukëtimi shumë atë gjatë me shku, pak të me prek finalin. Po, shumë e vërtet, pra po thëmë, gjithë dhe sen lidhët me psishikën e njeriut, definitivisht, nëse ti për shambull, nuk e ndjenë mrena vetës tane që nuk më nësh me rrugë të gjatë, adhe ma mirë mos e provosë se që ajo më nëtë me korë keqë për ty. Nështë ti ose ajo kush duhet qurë, për shamëll, më nëtë me korë person shumë pozitiv, pa. Shumë i mirë, me pas një karierë të për mirë. Mirë po ta shë ka bo një rëzikim, po thëmë, kështu ka hi mrena,
po gjatë rrugës ka deviju diçka, del kesh. E tani edhe çat karrierë të mirë, se nuk është që e dërë shumë mirë që nuk është letë me bo karrierë, çfarë do lloj karrierë çoft ajo, nuk është letë me kriju, po mënësh me një muhabet, me dëmtu të i vjetën tonë, tani ajo ty me të përcjellë shumë gjatë. Unë gjithë mund i thamë dhe Ardana, kina full shpesh mërë ty që për më vetin fansat, publikut, njerëzit që na dojnë, që janë dashamirë stund, situatën e Big Brotherit, atje ose hynë për me ngrit vetën, ose mundesh me dëmtu vetën që shethe dhe shpesh edhe kjo po ndodhë dhe kina po edhe në Big Brotherin e Kosovës dhe Shqipërisë, kudo që është Big Brotherit që janë disa sekunda pytje kur ti devijon edhe të rëgon vetën në njërë në shtatë të mirë. Po, vishë kisha më lidhë, kisha me thonë Big Brother është një farë lej laboratori. Do me thonë, aty ti uoki me shpik një farë kimie që ka me të majtë menë poflë në këtë rast, o ka me të kërsit ajo e pur, ato e provetat edhe ki më po shkërë me hi, apë din. Kështu që prapo thonë, do të shumë mirë me imenu gjonat, po, me qyrë ka pak Big Brother, është mirë me u konsultu edhe me banor që në komë para pra. Pesit cilit ka pak, nëse veç ki vendos me hi, ku që së kushton me i pyjtë falë, që shka qenë eksperiencë e ote, që shë është dalimi mes ekranit edhe të mrena. Ate pak a shumë është një ndimes shumë e madhe, sa një normal, është pjesa tjetë është prej vetës tonë. Ardan, së një zi ke pyjtë para se me një Big Brother, që kanë qenë Big Brother ma herë, se unë e i kumë pyjtë një atë 12 vetë, e ti? Ja, unë ma pak, unë e i kumë pyjtë veç dë, shumë po jam i sinqirt, edhe momentin që ja ka njësë me më folë, po të kalëzhej shumë drejtë, dhe më thonë e kom ndërprej, ati mua betin se tjeshtë përshë më spohin në i mendem të ti e dalë prej vetës tonë. Thash, okej, a di shka? Okej, kuptuva, falim derit, ju më shku më shpe, e kom menu shumë, ko gja gatë që thënë e kom shoshit, apetin, edhe kom thonë, shko që shtë qyshje? Sot shkon, nuk shkon, të pakëtën, del me ftyrë, mos u mënëm me dalë për vetës, më bo dikushi që s'je. Që shivet falsiviteti, faktisht. Po, shirë. Edhe u po, Artan, unë nuk mujim me ndalë këti intervjist pa i faliminderu, mas pori sponsor general që është Tivula, që nga ka mundësu ultimin tonë të Big Brotherit, normal edhe Arsiko Ullashe gjithasht me vëndeve, edhe në Big Brother që nga ka knosh, edhe ta që përra knosh, edhe s'ka normal pa Interrex. Nuk kina më shpuna pa Interrex. Falinderit shumë. Normal që une nuk mujmë pa e falinderu që une e kam dhe sa palukin e Brand Lux, që është një kompani që une i gjithmon i be edhe pëshirat, edhe në vlogat, edhe Rob Dishonin që e veshje edhe këtu në hotel e ku morë me veti, kështu që falinderit shumë për sponsorave që kanë mundësu këtë program, edhe une i kam edhe 5 pytje me spes për Artonin, po pas pak. Mishtë të doshën nuk ka mundësi me po të këtë intervjist se Gjulli në njefën e tashe është pak pytje me spec. Jo shumë me spec, po pak kam me djekë, sepse janë pytje që unë mendoj që Artoni kam u përgjish shkurt e mira, po Arton? Kena më mënu. Hajde, shkojna. Pytja por, stresi për ty është? Stresi për mu është djali mirë. Okej. Gjeja por që ta ka thënë vedati pas daljes? Hajde pina kafe. Okej, jeta seksuale me grunë, pas bigot, ka ndryshuar për të mirë, për kesh, apo është e njejtë? Qëta shka ka njës mu përmjësu, se së konë bashkë mirë, vëllajnë? Mas bigot, a? Mas bigot, kuptohet. Kuptohet se është psiqika, për sëri po flasëm. Normal. Pytja 4, banori me manipulus në shtëpi. Tu jeni anës, mund është me i kje kësaj pytjes. Qëtu dhe më konë shumë i sinqerë. Manipulus, po vishë më dohet pak me asë, që manipulus, se ka shumë, ti ke lujtë ljojë në mirë. Apo këtën, ke banë manipulime, nuk më nëshë më thonë që s'ke banë, se tashë nëse e këshyrëm në tanë si komplet për fillin në derin në fond, ti mire ke lujtë. Ajo është një pallë manipulimi. Nuk do me thonë tashë të ola manipulim gjithmonë negativ. Ka manipulime në gjdo lej sferë. Gjdo njëri lider që është ka manipulime në ndryshme, se aje është aftësia. Aftësia është? Manipulime është aftësia. Dhe të mu po më thumë. Po dhe po,
Për ty, për ty. Mira, po. Elona me ka, shkojna me fitin e 5. Ja, ja, kena... ja, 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 me fitin e 5, shkojna ardhen. Cilë banori i thua sot me falj? Për çdo gjë që ke bo ose që ke ndje veten ju mirë, po. Nuk e di, amë na më thon dikujt na fal se se kum pru punën në rën, dikujt na më ranu kështu dikon, që më thaje fal. Pak që ke ranu që don mi kërku sa të falje. Po, okay, kush do të shet e ka një vetën që e kam ofendu, o në për një me kërkoj falje. Se se kam qëllimin kur një jetën tanë me lëndu. Edhe ke bo kuadër të kjurin të soj edhe atë apë shituar. O në prapë po thëmë, hesh shansë është kom që dhëmë të zdu vë vrecin më shkela. Po. Se thjesht nëse është mundësia me bo mirë, e bojnë. Adhe vish kesh mos me bo. O këtan kështu si... Kusht dhe që është një ofendu, është një kesh, i kërkoj falje publike, edhe ne ka bëjnë. Njerëzi jena fund fundit. Po. Artan, faleminderit shumë për 5 pyetjet me spec. Fibula, faleminderit që na ke organizu, na ke mundësu këtë udhtim. Normal, Arsikola, Interexi, edhe... Brandlux. Brandlux, faleminderit shumë për gjithë shka. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Sponsor general i këtij emisioni Fibula. Ky emision mbështetet nga Arsi Cola, Brands Lux dhe Interex.